Socialistët po vjedhin arin e depozituar në krab. Shqipërinë kanë uzurpuar kusarët. Këto janë fjalët me të cilat i është drejtuar Elbasan Linve të mbledhur në Pallatin e Sportit, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha. I shoqëruan nga nën kryetaria e Partisë Demokratike Josefina Topalli, Emin Gjana, Spartak Ngjela, si dhe artistu humorit si Hasa Radi dhe Myftari, në nëntëvjetorin e formimit të Partisë Demokratike Dega Elbasan, janë rrisjell akuza kundër socialistëve në pushtet. Ne është shprehur Berisha sa po kemi zbuluar se kasta drejtuese e socialistëve janë një grup kontrabandistësh. Socialistët kanë vjedhur 15 ton duhan dhe 130 ton kafe. Mjaft shumë të tjera të zhdukura. Sistemi që jetojmë rriti çmimet, pa rritur pagat, duke e krahasuar me kohën e qeverisjes së Partisë Demokratike, që pagat u rritën 18 herë nga 6 deri 92 dollar. Kjo qeveri u shpreh Berisha është përgjegjëse për varfërinë që kanë përthyer vendin. Ne jemi për dialog me socialistët e vërtet, por edhe me partitë e tjera. Kështu lumi akuzave të Berishës ka vazhduar gjatë, duke përfshirë këtu edhe prononcimet ndaj shkarkimeve të fundit të qeverisë.